Për një kohë të panumërt, për një jetë të tërë, një dëshire kahmoçme, trazoi një zemër të tërë. Në rrugëtimet tona duart rrokitën me plot zjarre, në takimet tona shuajtëm flak e malle. Sot më shumë se kurdo herë më parë, çdo zemre të trazuar i themi të ndihet krenare. Një lojë të bukur lojtarët e Kosovës për ju kam për ta dhuruar, dhe pse ju jeni larg, Kosova çdo herë do ju ketë pranë. Në tokat që na mirëpritën e na ndihmuan, do brogorasim e bërtasim. Kosovë të dashur mërgjimtar do kemi mundësin të thrasim. Andaj, jeni aty më datë 25 maj, të gjithë së bashku Kosovës t'i dalim në krah, me flamuj e çka do tjetër. Stadiumi i Gjenevës është mikpritësi i ndeshjes. Historinë ju e shkruani. Ne e vazhdojmë.